në raporte dhe duke pasë si kur të kishte funksionu një treg me regula loje, du ishte pa mundur të realizoje e loj pasurije. Dhe kjo ka shkaktuar tek njerëzit një loj gjelozie, e cila pastaj transmitohet në nivellet më të ulta, le të themi, kulturore të shoqërisë, në një loj zilie që shkon deri në mohim të statusit shoqëror që ai individ ka, duke munduar që, sepse ai është pjesë, lidhet me individin, me brëndësinë e individit, duke munduar të barazohet. Pra individi kur ndihet inferior ka nevojë që ta projektoj problemin jashtë, dhe duke projektuar problemin jashtë, gjelozia nuk shkon vetëm tek ata që janë sipërmarrësit që janë vetë. Gjelozia shkon edhe ndaj njeriu që ka një status pak më të mirë se ti që mund të jetë në nivele më të ulta, pastaj përkthehet në këtë lloj forme, banalizohet sepse individi ka nevojë ta projektojë atë varfrinë e vet, atë problemin e vet diku jashtë, dhe ku do e projektoj tek ai që është afër, që njeh dhe që është më mirë. Status më të lirë. Është, si ka nisur pasurimi? Dhe është mungesë, është nga komunizmi. Ne erdhëm me idenë se në komunizëm të ngjeshni në kokë që jemi gjithë barabartë. Njerëzit nuk janë të barabartë individët. Njëri është më i aftë ose më i paaftë. Njëri është më i mirë në një punëdore, njëri është në punëmendje. Dhe ne nuk arritëm dot ta rroknim faktin që kishte njerëz që nuk ishin intelektual, po kishin guxim dhe morën nga një torbë, nga një thes dhe filluan të sjellin mallra. Dhe ne thoshim si i solli. Plus ishte ai bot kuptimi që një që merret me punë private është be, është kulak, është i keq, është kapitalist. Dhe kjo ka vazhduar në një, domethënë, është në një brez të caktuar në imastërin. Cilat janë burimet kryesore të pasurimit të Shqipërisë? Shikon, në fillim kuptohet që ishte një vend që doli nga një ekonomi e centralizuar, nuk njifte rregullat e tregut, që një shtet i brisht dhe shteti vet nuk mund të vendoste më njëherë një makineri perfekte, kontrolli, ligji, njerëzit ishin të pa edukuar, të pa mësuar me ekonomi të rregull, kështu që ata kuptohet ishte një lloj rritje e pasurisë me ritme shumë të shpejta se sa në një vend ku ka ligje, rregulla dhe lloj tregu. Megjithatë, të gjithë vendet e kanë. Ose rregullat e tregut erdhën hap pas hapi. Se nuk mund të vinin ndryshe. Ne nuk i dinim as vetë, ne që morëm të drejtojmë shtetin atko, kush ishin, vinin nga një vend ku as nuk ishin bërë shkollë, as nuk ishin përqasur me fenomenin e tregut. Dhe bile, ai që filloi të bënte tregti, shifej si një kush është ky, ose pse ky dhe jo unë. Shoqëria është e tillë, nuk bëjmë dot të gjithë të njëjtën gjë. Dhe ne akoma vazhdojmë kemi këtë sindromën e të përsëriturit ose të kërkuarit të bëjmë dhe në të bërin e biznesit. Bizneset tonë, pse ai ka bërë kaq shumë, këta që janë bizneset më të mëdha, më të pasurit, dhe pse unë kam bërë kaq pak? Asnjëri nuk thotë që unë jam sipërmarrës. Po jam sipërmarrës i vogël, kaq shkoj unë, kaq më shkon instinkti biznesit, kaq takat kam, kaq risk marr përsipër, kështu që i bëj këto si milingona pak nga pak. Ai tjetri që ka më shumë shpirt sipërmarrësi, që hidhet në aksion, shfrytëzon dhe konjunkturën dhe mundësit që ka, nuk po flasë për mënyrat kriminale, po ato sa mund të përfitoj biznesi, si që ka përfitu dhe Trumpi nga zvoglimi taksave me kalimet nga një kompani në tjetërën. Kështu që ne nuk duhet i bëjmë djaja ta, për kundrazi, të liqme pra dhe unë për të po flasë. Shiko, që ti të fusi me valigje atëherë ishte si normale, se akoma s'njifeshin doganat, akoma s'ishin taksat doganore, akoma s'jen klasifikuar, s'kishte kode mallrash, kështu që ai do t'i sillte. Ata që guxuan e bën një kapital të parë, pastaj u futën në ndërtim. Ndërtimi atëherë e lulzoi dhe ndërtimi u dha shumë fitim. Pra, nuk them që nuk janë shfrytzuar, po dhe tashti dhe bizneset më të rregullta dhe këtu dhe në mbar botën tentojnë, është në natyrën e biznesit të gjej. Prandaj ne nuk duhet t'i quajmë djaj ata, unë përkundrazi do t'ju thoja që ata kanë qenë një nga arsyet dhe shkaqet e mbulimit të varfërisë, siç e tha dhe tani, se po të mos kishim sipërmarrjen e tyre, vendet e punës që ata hapën, zhvillimin që kanë sjell, ne do ishim shumë më keq, bile të kishim dhe ca më tepër dhe ne të ishim më mirë kuptuar. Në qoftë se shteti së drejtës do të ishte një garantor më i mirë. Jo xheloz dhe mos shohim si djalë. Atëherë vendi do të lulzonte. Sepse si djalë ndonjëherë shihnin edhe ti, po mund të shëmë zbutur. Varfëria do të ishte më e ulët. Se pjesën